Në kohën e gjysheve, nanës tande, ju kanë vendos kapel fëmijëve, sidomos gjatë kohës pranverë vjesht, kur është pak erë, sepse kanë thonë që nëse fryma e hyn vesh, mund të muret keq. Në ndërkohë në kohën kur ne rrisim fëmijë, edhe kur interneti është aktiv, edhe qati, edhe kushdo tjetër, na marrim këshilla edhe vetë nga ju si mami, që kapela është e panevojshme në shtëpi, por jashtë, si mendon? Jashtë qitet kapela. Qitet kapela. Për arsye? Është ndryshimi i kohës. Edhe nëse foshnja ka flokë shumë? Se janë disa foshnje që lindin me flokë shumë. Foshnjit? Jo. Jashtë pa tjetër kapele. Me kapel? Me kapel. Arsyeja është kjo e veshëve, apo thjesht temperaturat ndryshon? Natyrisht janë temperaturat të ndryshimi temperaturave. Absolutisht me kapele. Me kapel. Me kapele jashtë. Ndërsa, natyrisht kur është dhoma e bebes duhet me qenë maksimumi 24, do me thonë 20 prej 18 dhe 22 është normal. Nëse ti e ki jashtë 30, e ti piqet fëmijës kapela, po unë e gjithmonë ju thëmë nanave, shiqone vehtën edhe veshni edhe bebën qysh jetë një. Pëse nuk ka shumë dallim temperatura. Jam pak më të nalta temperatura, se deri në 38 i posa lindur i mundet edhe mu leju. Por jo, absolutisht jo. Mrenda, jo. Jashtë, po. Jashtë, po, por jo kur është temperaturat e larta? 31, 30, absolutisht jo. Absolutisht jo. Duhet me qenë 4-5 gradë, nëse është jashtë, që t'ja një kapelin. Nëse është 24 në shpi, edhe 24 atje, që ka po do në kapeli. Sepse kapelja dhe dorzat e ndryshtojnë temperaturën shumë shpejt trupit. Kja ke pa kur nërth, mas pari nërthin durt.